Të rritë po preferojnë të ndjekin shkollat profesionale për të pasur një zanat, por nëse nuk zbatohet reforma në drejtësi, ata mund të ikin jashtë shtetit për punë pas përfundimit të shkollës. Kryeministri Rama tha gjatë panajirit të arsimit profesional se vettingu është çelësi i vazhdimit të reformave. Ne mund të bëjmë arsim profesional, ne mund të bëjmë shumë gjëra tjera, po nuk bëjmë një sistem drejtësie që të jetë i besueshëm, ne nuk mund të rrisim aq sa na duhet volumin e investimeve të huaja në Shqipëri. Po pa bërvetingun dhe pa vendos drejtsin, gjitha këto thjesht do të prodhojnë më shumë punonjës kualifikuar që do ikin jashtë. Sepse do jetë shumë e vështirë të kemi një rritje të investimeve të huaja saç duhet, saç mundet dhe saç patjetër Shqipëria ka nevojë. Kryeministri Rama u shpreh se hapja e shkollave ku mund të mësohet një zanat ka bërë që shumë të rritë mos e shpërdorojnë kohën. Dhe nëse ne nuk do kishim bërë reformën, shumë nga këta rinj që shikoni këtu mbrapa, tani do ishin duke vënë skedina për gjysmën finale të Champions League-s, por deformuan në mënyrë dramatike tregun e punës, duke e tengopur me disa profesionet caktuara dhe duke e lënë tërsisht të uritur për shumë profesionet tjera. Dhe sot kemi një ushtri juristësh që janë të papunë. Kreu i qeverisë u bëri apel të gjithë të rive që të zgjidhin arsimin profesional për para universitetit, për shkak se në vënd mungojnë elektricist, mekanik, roba qepës dhe geolog, duke patur një zanat të tilë, mundësit për punësim janë shumë të më dha.